Ministria e Shëndecis informon se deri tani vakcinën më rëpë kundër frutit e kanë pranuar gjithsej 37.189 persona. Nga to 16.935 fëmi janë vakcinuar në shkup, ndërsa në pjesën tjetër të shtetit janë vakcinuar 20.254 fëmi. Në javën e kaluar në Shkup janë vaksinuar 16.935 fëmi, kurse në pjesën tjetër të Republikës e Macedonisë e Veriut janë vaksinuar gjithsej 691 fëmi të moshës para shkollore dhe shkollore. Në qendrën për shëndet publik në mënyrë shtesë është aplikuar për 6.237 dozat të vaksinave. Prej tyre 60% punëtor të shëndecis, student dhe nëzënës në shkollat të mesme të mjekësis, kurse të tjerët janë kontakte dhe personat të moshës në 14 vjeqare. Nga djetori i këti viti janë registruar gjithsejt 1898 raste me fruth në Macedoninë e Veriut. Beten në fuqi masat e propozuara dhe aktivitetet të cilat i ndërmarin qendrat për shëndet publik, Instituti për shëndet publik, Ministria e Shëndetësisë, shërbimet për vaksinim në pikat e vaksinimit, me theks të veçantë në vaksinimin e të gjitha personave të ndjeshëm.